Ylli Pango, sigur që dini të gjithë që ka qenë ministër i kulturës, ka mbuluar dhe turizmin, apo jo, mëse më mëndër, faleminderit që jeni këtu. Të dy e kanë qenë bashkë edhe plus sportet, rinia, po këto dy e kanë qenë... Unë do të diskutoje me ju, Ylli, faktin që nuk e dini se ju ka rënë sy. Ka një, le themi, përmbytje të Tiranës, më ndoshtë edhe Shqipëris nga turistët. Oh, okay, vërë? Është vërtet. Po është një gjë që edhe është e provuar dhe le themi edhe në mënyrë edhe rrugë statistikore. Është vërtet. Është një gjë që ka kap befasi apo është një gjë e kuptueshme? Jo, unë kam parë dhe kam dhënë një postim në rrjetet sociale, e kam bërë para një muaji dhe në drejtim gjithatë ca këtu ke parasysh ndërhyrje politike se nuk arrin ta konceptojnë dot një status si profesional. Do ta shikojnë gjithmonë si një anshmëri politike. Jo kush i bëri, pse kujton se çfarë janë këta, jo po ne kemi bërë më shumë, këto të zakonshmet. Shiko, ka ndodhur një gjë e tillë, është interesante nga pikpamja psikologjike çka ndodhur me europianët apo me turistët në botë përgjithsisht. Ai imazhi që ne kemi pasur mbas ikjes, sidomos anijeve, ke parasysh është fiksuar në mendjen e miliona europianëve, domethënë si imazhi i një Shqipërie e cila nuk mund të konceptohet si vend turistik. Ma dje, një kuriozitet, gruaja ime që është ukrainese, kur vinte këtu, ka 11 vjet tani, në shtëpi, aso kohë Ukraina ishte në paqe, i thoshin ku po shkon, do të të vrasin. Kishim parë dhe filmin e Liam Neeson, e ke presysh, Taken. Mm-hmm. Edhe ishte me idejnë që Shqipëria që një vend banditesk, një vend cop-cop. Që ka ndodhur? Në vitin 92, kone qeveris Meksi, në atë kone kam qenë zvëndës ministrë arsimi, mbulloj arsimin e lartë, kone qeveris Meksi është bërë një ligjë për theksoj shumë i mirë. Ligj për përparësi zhvillimin e zonëve turizmit, po. I cili gjithë vijnë bregdetare, e konsideronte si zonë përparësi zhvillimi turizmi, dhe nuk lejonte veç se ndërtime të tipit, hotele, resorte, gjithë shka për turizmin. Është bërë një abuzim i parë, ju e dini, shumë njerës të ka ndonë në gjithë qeverit kjo, që ka ndërtuar duke u nisur për hotele dhe i kanë përfunduar në palate, që i kanë shitur dhe kanë zhdukur dhe firmat. Po ky ligj nuk parandaloi atë masakrin që është bërë në Durrës apo që është bërë në Tiranë. Jo, ligji thashë ishte i mirë. Ligji ishte i mirë, por çfarë u bë? Ndodhi kjo që u shkel ligji. Në vitin 2007 kur unisha në pozicionin që ju that, mua më shtën të bëja listën e të gjithë investitorëve që ishin parashikuar të bënin turizëm, por që s'kishin bërë turizëm, më fal, s'kishin bërë resort apo hotele, po kishin bërë godina. Pse? Investitor shqiptar. Edhe të huaj, shqiptar, po, shqiptar, për shqiptar, pse, sepse këta nuk ishim paguar as taksën, keni parasysh, ju ishte hequr taksa e materialeve që importonin për ndërtuar e tjera tjera. Pra këta edhe kishin marrë nga shteti. U bë një list shumë e gjatë, unë vetëm listën bëja, se unë s'kisha fuqi ekzekutive në këtë sens, dhe përfundimi ishte një hiqë, as njëri s'pagoj gjë, palatet mbetën të dëzotërve, dhe kjo histori vazhdoj. Ngushëllimi në thonjza i vetëm ishte kjo, që kjo histori është përsëritur dhe në Turqi, dhe në vendet të tjera që kanë zhvilluar turizmin për para nesh, po që ne, unë të pakten, i kam marrë model, i kam studiuar. Dhe pastaj, qeveria ka ndërhyrë fort. Ka ndërhyrë në ato vende. Dhe turizmi ka marrë rrugë të mbarë. Që ka ndodhë në Shqipëri? Për mendimin tim, në 30 vite më në fund, ky imazh i shtrëmbëruar, dhe për mua kjo ka shumë rëndësi, ky imazh i shtrëmbëruar i Shqipërisë, del nga dal, edhe në sajtë punës që është bërë, ku unë i japë rol kryesor dhe kyç investitorve privat, operatorve turistik, agjensive turistike, të gjithë njerëzve, sidomos sektorit privat, unë i japë një rol primar. Pra, në sajtë një pune 30 vjeçare, po dhe të një imazhi që avash-avash filloi të ndryshon, të infrastruktura filloi të ndryshoj gradualisht, u arrit një ditë që unë e kam të shkruar në postim këtë. Më në fund, pika kritika u kalua. Ne tani i jemi vetëm në ngjitje. Dhe nuk është merit e asnjë qeverie, mendimi im, në veçanti, është një merit mbar kombëtare e të gjithëve, duke filluar investitor, privat kryesisht, por në një pjesë edhe qeverit që kanë ardhur, kanë bërë pjesën e tyre. Unë jam dakord me ju, që nuk është merit e një qeverit veçanë, sepse fjalëve janë rrugët janë të rëndësishme për turizmin. Rrugët janë bërë në vijimësi. Dhe kemi arritur situatën e sotme ku ka një numër rrugësh, domethënë për shkuam Lor tani shkon në komode. Shumë vërtet. Po kështu edhe investime të tjera. Kështu që këto pretendimet e qeverisë sotme apo të përqeverisë në përgjithësi. Çdo qeveri.
Këto ka bërë, shumë të kaluar në brapa dhe fletë, unë fletëm kaqë për të dhe një kuriozitet. Në kohën ton, në kohën që ishim ne në qeveri, 2 milion turist u deklaruan në vitin 2008. Nuk i kemi llogaritur ne, kam thënë në parlament. Ka qenë në qofë se ke parasysh i sitapi, ka qenë të dërguar në këshilltar ose ndihmës të policisë, të ardhën nga shtetet bashkuara, që punojnë në ministri të brendshme. Ata bënin llogaritën statistikore vetëm numrin, por dhe ndarjen kategoritë të turistëve, turistët e detit të tokës, turistët që vinin për biznes. Pra kanë qenë 2 milion, u arrit shifra 2 milion. Këtyre nuk ju besoje në atë kohë, si ishte shifra jonë. Pse u arrit? Kishte filluar gradualisht. Në atë vit është bërë reklama CNN. Për herë të parë, që mua dhe sot në Sarandë më thonë, kemi parë një bumbë CNN-it, se CNN-in kush nuk e shikon. Ka qenë në mes të Larry King Show, ti e ke parasysh, dhe pas nuk është më, është futur dhe reklama jonë e Shqipërisë. Është bërë mbas një viti në Euronews. Është futur Berati, në atë kohë u bë pjesë e trashëgimisë botërore të UNESCO-s. Është bërë lagje e tërë në Gjirokastër, nuk po flas për punën time të një ekipi të tërë, dhe çdo ekip ka punuar, sikurse është punuar dhe sot. Do të jap të flasë dy fjalë për sot, për shkak një nga gjërat më të mira që unë vërtet e vlerësoj. E ke parasysh zonën e Côte d'Azur në Francë, zonën e Nisës, Kanës, gjithë. Aty ka tre breza, ka një lungomare të mrekullueshme, që është ajo Promenade des Anglais, ka një rrugë të dytë që kalon mes fshatrave, që është një mrekulli, gjërat më të bukura që ka. Ka dhe një rrugë që kalon në një zonë malore. Ka tre rrugë paralele. Kemi arritur sot në sajt të punës të gjithë qeverive të kemi disa rrugë për në rivjerën tonë. Pra, ka edhe rrugën mes fshatrave, ka edhe rrugën e lumit Vlorës, ka edhe rrugën që do bëhet nga tuneli Llogaras. Kjo është një punë e mrekullueshme, si mund ta mohosh? Le ta bëj. Kushta këtë bërë, kjo duhet pohuar, po jo të mohojë çdo që e kaluar, e kupton? Jo, okay, okay, por unë merit më të madhe shoh te kooperatorët private. Unë sot kam parë brenda lagjeve të Tiranës njerëz, individ caktuar blen katet e para, katet e dyta edhe në pallat të banimi. Në pallat. Do ato dy katet që blen i sistemojnë me një logjik tjetër, me logjikën e atij hotelierit, i zbukurojnë, fasadën e bëjnë të bukur dhe i kashtuar në hotele dhe janë plot. Plot. Ose restorantet. Që këto janë investime të individëve, pra qeveria do bëjë. Ka shpërthyer iniciativë private e jashtëzakonshme, dhe qeveria padyshim, qeveritë kanë rolin e tyre, më thënë edhe çështën e turizmit është në rrugë për mua të mbar. E vetme gjë që unë do ta thoshë, e them dhe me smiç. Tani ne jemi përpara një problemi shumë të madh. Ne, domethënë ata që do të menaxhojnë vendin. Pse? Tani duhet të dish si do të përballosh këtë bumë dhe të ardhmën që do shkojë në progresion gjeometrik. E di pse? Unë erdha nga Budapesti një ditë. Po të them, fluturimi Tiranë-Budapest me gjithë vonesat e Wizz-Airit e këtë më radh, një orë. Vajtja nga aeroporti Rinasit në shtëpinë time, një orë e gjysmë. Një fluks i jashtëzakonshëm makinash dhe taksisti më tha, kjo vazhdon dhe në dytë natës ta. Atëherë lind një nevojë imediate për një zgjerim infrastrukture, për një trefishim të aeroportit, po bëhet ai i Vlorës shumë mirë, domethënë sot për mua duhet të gjithë bateritë të përqendrohen në turizëm sepse kemi një bull. Përballimi i kësaj tani dhe cilësia pas edhe njerëzit që kanë rolin e tyre është vërtet për mua për çdo qeveri një detyrë sa e vështirë, po aq edhe imediate për të zgjidhur si detyrë. Unë nuk e di, nuk e dylli sepse nuk shoh që të ketë agjenci që le të themi mbledhin opinionet e këtyre që vinë, e turistëve këtu, edhe me fjalë si vinë, çfarë pritmërisht ka, janë zgjënjur në fund apo jo, janë si thuash, janë gjendën të vinë përsëri, ta përsërisin edhe këtë lloj eksperiencë, sepse kanë frikë që një pjesë vinë me pritmëri të caktuar që janë të mëdha, ja, se nëse fjala vjen, brenda që keni bërë dhe ju, për mua ndoshta ka qenë edhe parakoshme, jo, edhe Larry King, bën një reklam, e ti tani inspiron besim dhe një vendi të caktuar. Po vendi është një vend. Unë që ka një rivier, nuk dini se kishte atë rivier, u pa rivera aty, nuk u pa një infrastrukturë e madhe. Ai xhirim, ekip xhirimi që ka nga CNN i bëri xhirimin e rivierës shqiptare, edhe disa zonave në veri. Kjo ishte ajo që u njoh Shqipëria. Pastaj se diskutohet, si ishte bërë akoma natë. Po edhe sot vinë njerëz në jug dhe nuk e dinë, disa vende nuk ka shërbime, nuk ka një farmaci. Të bëjnë sjellim këtu çan dot, shikoj, ke shumë të drejtë dhe ky shqetësim i kap shumë njerëz dhe thon, shikoj, tani nuk do kemi më njerëz që do kthehen. E para një herë globi ka nga 7 miliard njerëz. Edhe sikur për herë të parë të vinë secili, Shqipëria duhet të konsumuar disa pritë e para. Domethënë, sido që të vi puna jehona e mirë, fakti që është i lirë si vend akoma, fakti që ka ujëra të virgjë të pastra, fakti që është një vend në zhvillim dhe që ka mikpritje shqiptare, këto janë të pamohshme, këto i gjen ata. E dyta që këta e kam se unë vazhdimisht mbaj lidhje me miqtë e mi, operator turistik. Ka një gjë, thuhet që niveli i pjesës më të madhe të tyre nuk është niveli i lartë.
Pra e nivelli mesëm, pjesa me madhe plasa, po duhet bërë një statistik. E poshtë, që i bie që këta turist që vinë, këta do t'i kesh gjithmonë se këta ku ta gjenë Shqipërinë, të bëjnë dhe plazhin, të kenë dhe synet e lira, këta i ke. Dhe këta disa në intervista në qofse ke parë. Këta nuk i humbet kur, thotë. Nuk i humbet kur, e kanë deklaruar, do vinë prapë Shqipëri, kemi ardhur prapë, thonë. Kurse, turizmi cilësor duhet ndarë me kategori, nivellet e larta, aty pastaj duhet punuar për një infrastrukturë tjetër hotelerie, do të ndërtuar hotelet e tjera, do të thirrur firmat investitorë të huaj, që kanë filluar, po shumë pak akoma. Tani, unë eksperiencat që kam pas jashtë, pushimeve të mia, kam bërë shpesh herë pushime jashtë, në Greqi, në mënyrë veçantë, sepse është afër. Diferencat nuk janë mëdhaja, deti është po ai jeton. Po. Të bukur kanë grekët, bukur kemi edhe ne. Diferencat janë ylli, aty ka një lloj rendi. Ka. Minimal. Ka dhe, ajo rrëmuja shqiptare nuk ekziston. Nuk ekzistojnë ato, le të themi, altopolante ngritur deri në qiell, kupton, një restorant me muzikë, një restorant komshi me muzikë, është një skënduri. Kjo është tipikisht shqiptare. Dhe gjëra që mund të shmangën. Unë nuk e di tani të huaj që vin këtu se si familiarizohen me këtë situatë. Vjet kam biseduar me 2-3 norvegjesë që ishin në Sarandë. Dhe po flisnin me dikë, po më sa duket nuk po marrëshin vesh me gjuhën. Ndërhyra dhe isha kurioz, tamam pyetën tuaj. Vërtet mirë për disa gjëra ta, po ne nuk do vim më. Sepse ishin në hotelet, në hotelin që ishin ata në Sarandë, buqiste muzika edhe pas orës 12, dhe ata nuk në fund fundit, edhe mund të bënin një natë qep ose dy, shkon edhe në ishte ishin moshë mesme. E dukeshin që ishin nivel. Por ama nuk mund të vinë gjithmonë të shkatron edhe të ngjelen pa gjumë çdo natë. Pra ky është një problem shumë i madh. Unë dëgjova se ndjek gjithnjë me vëmendje që do të lejohet deri në 11:30 ditë të javës, dhe në dërë në 12 për weekend, muzika. Qofse ruhet të pak të në kjo, normal është se është kohë vere, po ama dhe kjo, nuk duhet të bërë në çdo hotel ku ka, për themu në të një. Po pikërisht kjo është kjo. Sepse të rëndit gjithë lagjen, gjithë zonën, gjithë... Kështu që ka sa gjera që duhen... Unë e kuptoj që në dhërmi mund ketë në një vend caktuar buzë detit, ka ngritur diçka që shërben vetëm për të punë, edhe mblidhet deri në një dhe gëzojnë dhe harbojnë. Po unë nuk kuptoj se si çdo restorant, domthon në mënyrë se a thua se është në garë me restorantin në fqinj, edhe i ngre zërin, domthon bezdis gjithë dynjan që janë bezdisë ndarë, bezdisë ndarë, edhe ndarë. Kjo është çmenduri. Unë dua të bëj një apel, kush e ka në dorë këtë gjë? Nuk e di, e kanë autoritetet lokale apo kanë autoritetet qendrore, ndoshta ka kryeministri. Na shpëtoni nga kjo dhunë akustike në stinën e verës. Edhe është gjë më e kollajt për të bërë. Do mjaftonte ndoshta një dekret? Edhe po po. Një vendim është marrë për këtë që u thashë 11:30-12, po nuk duhet Ministria e Turizmit e ka. Po nuk e di për të tjerat masat e tjera, për këtë e di se e dëgjova. Po nuk mjafton edhe kjo. Është shmenduri që çdo restorant opton deri në 12 mund të bëjë çat doj me altopërlandë vetë, mund të bezdisë dynjan. Kjo është. Sidoqoftë doja të shfrytëzoja rastin që ju kam këtu për të diskutuar edhe një gjë tjetër, ndërkohë që këtu vinë me miliona turistë, me mira shqiptarë janë duke ikur. Duan të ikin. Janë një pjesë e rinis, nuk kanë, është bërë obsesion, nuk kanë objektiv tjetër në këtë jetë. Duan vetëm të ikin. Që është kjo? Shiko, në fakt, kjo për mendimin tim, me që jam, dhe më thënë jam marrë me fushën, le të themi, sociale, kam botuar dhe libra dhe, kjo do një studim. E di pse kjo shikohet, po e them, në opshe, në përgjësi. Mendohet një masë të rinie, që po zbraz vëndin, dhe fillohet lidhet çdo gjë me politikën dhe si përfundim nuk bëhet një analizë, po themun, qoftë edhe e një lloj ndarje të këtyre që ikin. Çfarë kategorish janë këta që ikin? Sa ikin për këtë arsye, sa ikin për atë arsye, se fjalë vjen, njerëzit që ikin me gomonën në Angli, që i dim të gjithë. Okay, janë një strat e përcaktuar që shkon nga veriu, kryesisht shkon për të, ka parasysh për të shkuar në shtëpitë e barit, për të marrë dietë, një pjesë, jo i gjithë, dhe aty ka shumë që punojnë. Fjala vjen, unë di që vite përpara kishte rreth 100.000 shqiptar në Londër, duket vetëm. Do të thonë, ka shumë që punojnë ndershmërisht. Po kjo pjesë dihet. Tani, nëse do të studiosh me vende, do të studiosh me arsye, shikon që ka një seri problemesh. Ka një herë problemi ekonomik që është thënë. Do të thonë, çdo njeri, sidomos të rinë sot, ta themi, ti ke dim vet, unë kam djalë vet, çdo njeri do të bëjë një jetë më të mirë. Dhe kur shikon në media që jeta mund të bëhet
edhe super nga brezi i tyre, pa dyshim që kanë një joshje, edhe te i kalon edhe po them dëshirat normale që ne, unë e ti se kemi ndërruar në atë kohë, që nuk e kuptojnë dot që do kohë që të arish me punë, që të bësh një jetë si që do të bësh ti, dhe nëzitojnë një pjesë, kjo është dhe psikologjike. Mm-hmm. Dy, unë përfitore vetën tim, unë e shikoja, unë e kam thënë tim birë, unë e shikoja ëndër që të vinte një kohë që unë mund të ikja i lirë. Dhe i kam thënë një herë, vite përpara, shkomor në Kinë, një djemë të ca shokëve të mi që kanë shkuar në Kinë, kanë dhënë nga 5 vjetë, kanë mbledhur disa para dhe anglisht kanë dhënë, janë kthyer, kanë bërë një investim të vogël, pra është një aventurë e hapur në një drejtim për çdo të ri, të mbledhësh botën i lirë. E thamë, pra arsye ekonomike, arsye psikologjike, ka, po them tash, dhe arsye lokale, të lidhura me kushtet veçanta. Pse mos themi dhe varfërira ekstreme, i kemi të gjitha në këtë vend, që në fund fundit ai nuk ka kohë tani të konsumojë bitet e rinisë dhe energjitë e veta dhe të presi këtu tash, qoftë edhe rritjen e rrogës. Qoftë edhe një ditë më të mirë që në fund fundit ai thot po kur. Plus për të krijuar familje që ti e di që e ka shumë zëshme. Pra janë një seri faktorësh demografik, ekonomik, psikologjik, edhe politik. Për të pas një përgjigje për mendimin tim, të sakt për të mos pretenduar që e konsumon këtë ide, duhet bërë një studim që sociologët tanë për fatkeq nuk e bëjnë dhe gjithmonë diskutimet në mediat bëjnë politike, vetëm politike, të përgjithshme, të njëanshme dhe pa bërë një analizë. Jo, të flasim pak duke u bazuar të disa vëzhgime empirike, që bëni ju, që bëjë dhe unë. Sigurisht, të pëdonë, ekziston rëziku që të bëjmë spekulime, sepse janë vëzhgime... Vete bëgjë, është e mundur të bëjë atë, po përtojnë t'i bëjnë, studimës atë zikur e bëjnë, sepse ti i kontrolën kush ka ikur, nga kanë ikur, çmosha janë, sa kanë ikur, nga cilat rajone, për çfarë arsye, shikon aspekt, është një studim i mrekullueshëm që duhet bërë patjetër, një fakultet për katës, për shkak të sociologjisë, mund ta bëj shumë mirë. Po këtu ju kategoria e këtyre që kemi gomone, ai është një stres. O nuk besoj se duhet ta shqetësoj kombin. Jo. Kjo është sepse është pjesa më pak e kualifikuar e vendit. Fiks. Edhe ikën nga një zonë nuk cila... lëndoi zbrazti, përkundra, jo, kupton, ata atyre u duhet heq kapele që kanë kurajën atë. Marrë... Themi edhe një gjë, kryesisht nga një zonë që nuk shikon perspektivë. Nuk shikon perspektivë, ti jemi realistash, çfarë ti thua se ti prisë do bëhet vendi jot pas 30 vjetësh? Ska, në veri lindje, ata që kanë ikur, mëse diun nga hasi një pjesë apo jo. Ti të ke nga kuksi, nga zonat. Ka ca zona që kanë nuk kanë probleme në zhvillim. Fshatat pas. Do të them, edhe do ikin. Kjo është e pa konceptueshme të mendosh sot ti në këtë periudhë që njeriu nuk e ka lirinë e lëvizjes. Dhe jo më lart nuk do të justifikoj, po ti ke parasysh që përqindja më e madhe, do të them, pak njerëz e dinë që përqindja më e madhe e po e quaj minoriteteve në thonjës, ose është minoritet, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë gjermanët. Pjesa gjermane është pjesa me përqindjen më të madhe, si origjinë gjermane plas, në Shtetet e Bashkuara. Domethënë dhe gjermanët kanë emigruar për lëndë caktuar, kanë lëvizur, që kanë qenë gjithmonë nivel, para arsye të ndryshme. Le pastaj ti e di që ka aty kroat, e që ka italian pafund komunitet, e që ka grek komuniteti nga më të fuqishmit, tërë bota ka emigruar, lëvizja emigratore është normale, nuk mund të amosh, por për ne ka dhe specifikat tjera. Ta mbaroj, ka dhe një izolim, një komprimim, 25 vjeçar, njerëz të etur për të parë botë, për të lëvizur, njerëz që duan një jetë të re, të rinjtë që vinë, do më thënë, me i dëshirë, duhet bërët më vla, duhet shikoj, edhe po të dështoj, se ka dhe që këthejnë. Kështu që është komplekse, është psikologjike, është ekonomike, duhet parë. Këtu, ekziston një shqetësim që mua më duket shqetësim i kuptueshëm. Dhe që ka të bëjmë me një pjesë tjetër të njerëzve që ikën, ka doktorë që ikën. Po, kjo po, kjo është. Ka njerëz që përbëjmë pjesë në inteligencës, në know-how në Shqipëri. Po, po, po. Edhe këta lërë një zbrazë tjetër. Qiko, kjo më dole një temë. Këtu diskutimi mund bëhet politika, këtu kam për jesi. Do të japë një shëmbull. Vajza e miku tim të ngusht, shumë të ngusht në Francë, konkuroi në Universitetin Marie Curie, që është ka më të mirë për mjekësi, dhe fitoi. Le të themi ndër 2000 veta fituan 200. Fakti është që Franca ka një, si thua, cilësi shumë të lartë mjekësh, po ka edhe një sit, ke parasysh, shumë të dëndur për të lejuar që të kalojnë do si do në këtë fushë. Çka ka ndodhur? Ka pas dhe një efekt të kundërt, që ka mungesë profesionistësh. Dhe reforma Macron, të paktën 2 vite përpara, presupozonte të hapet një çik gama e pranimit të njerëzve në fushën e mjekësisë, dhe që të ketë edhe për zonat e tjera, të ketë edhe më shumë mjek. Për shembull, nuk gjeje, do të presësh rreth 3 muaj për të bërë, fjala vjen, një rezonancë magnetike. Pse? Jo se s'ka aparatura,
s'ka specialist, një pjesë e mirë, sepse filtrohen. Pra, dhe Franca ka probleme me mjekët. Tani, KNEP specifika është ndryshe. Specifika është kjo, nga njëra anë, neve na duen për vete, i përgatisim flas për sistemin publik. Dhe aty le të thonë që të duen, a ishtë investim publik dhe taksat. Kurse, pjesa private për mua është vërtet një aventur e papranueshme. Pse e krahasova me Francën? Për të kapur dy ekstremet, ha? Si ka mundësi të ndotosh fakultetet e mjekësie, siç kanë bërë disa universitete private, kur të bësh një fakultet mjekësie minimumi, ti duhet të kesh spitalet për praktika, ti duhet të kesh laboratore, ti duhet të kesh profesorët, pedagogët, dhe duhet të kesh një traditë mjekësiash, nuk është një shakash, jeta njeriu. Në këtë sens, ne be vërtet përgatisim mjek, po ka mjek dhe mjek. Dhe e dyta këta çfarë bëjnë? Edhe përfitojnë. Themi atë që është, duhet menduar vërtet një lloj filtri që e bën bota. Un kam qenë me studime pas universitare në Boston dhe un kam qenë i ndaluar të kërkoj qëndrimin në Shtetet e Bashkuara të paktën 5 vjet mbasi kam mbaruar studimet pas universitare sepse financohesha nga USIA, agjencia amerikane për kace shtetërore e cila na dha bursën. Duhet shkosh në vendin tënd se të kemi paguar, investuar për vendin tënd 5 vjet. Pra kudo në botë ka kushte kur tjetri investon të këty. Dhe këtu ca rregulla duhen vënë. Por ama edhe duhen krijuar ca mundësira të tjera. Ja, ju jeni me idenë që këto që diplomohen në Universitetin e Tiranës, Fakultetin e Mjekësisë, këto duhet ndjen përgjegjëse, duhet nuk e di. Shikoj, çdo problem ka dy anë. Un kam dëgjuar me vëmendje dhe ankesat e tyre. Dhe atyre jap një pjesë të drejtë. Kush është? E para njëherë është puna e pagës që siç po thuhet po vjet në vend, po akoma më shumë duhet. Dhe e dyta, edhe siguria e mjekëve është një problem i madh. Këtu po dhunohen dhe mjekë, këtu e ke ndjekur besoj. Këtu ka pas dhe probleme në spitale, këtu ka pas dhe tjetra në përgjithësi mjekësia dhe shëndetësia, këtu mund të flasim më mirë ekspert tamam të fushës, është shumë delikate. Dhe sidomos pjesa profesionale, kur zgjidhet një profesion më i detajuar, është shumë e çmuar për vendin. Do vi një ditë, do të parë me shumë kujdes, do vi një ditë që ti nuk do të kesh mundësi fare këtu të kesh të bësh me mjekun. Pra është problem delikat që ka dy anë. Nga një anë është që neve duhet të përgatisim dhe na duhen dhe për vete, por nga tjetër duhen dhe trajtuar në një mënyrë shumë më ndryshe dhe shumë më të kujdesshme dhe duhen marr masa duke marr eksperiencën e vendeve më të zhvilluar, që ne çka mund idenë marrin shumë pak. Që ju shqetëson kjo dukuria, le themi, emigracion më pak se sa e prisja unë, në? Jo, i shikoj të dy anët, është shqetësuse, po nga tjetër është dhe kjo, që edhe mjekun këtu do të disa diferencosh, është ndryshe se përmend emër universiteti që të bëjë anti-reklam, një mjek që ka mbaruar një universitet privat, edhe një mjek që është përgatitur në sistemin publik, ku ke figurat më të, se tu është përgatitur të mjekësisë, dhe që vërtet është investuar, dhe që ka dhe spitalin përbëri, është krejt ndryshe. Së mund të besoni një universitet 5 vjeçar, 5 vjet ka universitet dhe të bëjmë mjekësin, apo 7 vjeçar. Sa bëja? Këtë problemin e kanë dhe vënda që janë më, le themë, më të mëdhaj dhe më serioze, e ka Italia dhe nga Italia ikin, ka mundësin dhe ikin. Po, është dojo, është. Edhe ikin mjekët dhe ndetë. Ikin. Një mjekë në Itali e ka, se thua është, I shkon në mendje me njëri ide për të shkuar të punuar në Gjermani, apo në Britaninë e Madhe. Kështu që duhet jetoj me këtë gjë. Filloi unë po më bëshën që duhet ta mbyllim, nuk e di, jemi fiks në kohë. Unë falenderoj shumë që ju patë këtu. Falenderoj për ftesën. Edhe ju uroj pushim të mbarë. Edhe unë të uroj sukses në detyrën e re. Okej, faleminderit. Mirë, atëherë, kjo ishte biseda që unë pata me Ylli Pangun. U fokusuam pak tek turizmi dhe pastaj në pjesën e dytë tek ana tjetër e turizmit, largimi i shqiptarëve. Është një diskutim që bëhet gjithandaj në përgjithë studiot televizive, nëpër media, pa shi diskutim që duhet të bërë. Falenderoj edhe njëherë. Menjëherë pas publicitetit do të jem me Ylli, ulë pak. Menjëherë pas publicitetit do të jem me Kastriot Çipin.